Unë arrija qëllimin, thë mëj. Qa qëllimi? Qëllimi që kishim bashkë, kalum ditë buka, kalum kry marrëdhënie. Qa ke bërë? Po marrëdhënie kryjmë tash, nëse ajo dihet se s'jam budallë këto. Ah, mirë, mirë, hajt, hajt, natën. Ata nalim ne makinë çdo rrugë madhe rob. I këthy qafën, tash që të ma Ata nalim si makinë. Jo idiota me thy qafën. Ata nalim si makinë. Po s'ka lidhje me O zemër, nuk ka lidhje tash se E, o shpyr. Po, i do të të E të kesh kry diçka me mu, ta kesh për krenari se jam gjithë i çun, do gjithë shqiptaria. E, po rri mirë, pra bo! Kjo është me gresë, me rëp shtëpi si mi që të shku me gjyshin tap. Si mi që të shku me shofera kamioni, ja ku janë shoferat e kamionave. Ja ku i ke shoferat Po e rri shumë kamionave. mirë, po tiki. Po jo, po ashtu, a kupton, nuk ka ndonjë gjë. Tani njerëzit nuk hajnë bashkë, të rrish tash një javë me mu, ditë për ditë, të flet në një vend, çka kena bën muhabet familjarësh, si mi që të flet vllai Ti më. ka idiot. Dek shka për ty o zot, dashuria ime. Si thot një. Ha. Nuk tregohet thot ç'a bën me gruan thot një. Kjo e thot njoni live-in. Ç'a tha që kjo? Ai, Nëse gjë ke që mu tha. sistem. Ja qifsha motrën rresi qofse unë e qej me sistem, qofse Po, nuk janë gjithë shaka. real. Ja qifsha Po, familjen. shaka. O pill motra. Thot një. Ç'a bëhet me gruan nuk tregohet thot. Po s'ka lidhje me ç'a bë me grun. Ç'a ka? S'ka në gjë, do shprehim, ne do të tregojmë për jetën tonë, se derisa jemi njoftu fal jush, ne do të tregojmë, a kupton realitetin. Unë s'do them tani se ç'a kena po, ç'a stili. Për të kry marrëdhënie kena kry. Po. Po Thjesht s'tregoj të stilet, a çlirohesh. kupton, një po kështu e po ashtu. Thjesht të çlirohesh se. Oh, qa ftofti, nana. Inshallah i ngri nga ftohtja të tikësh për lesh. A rëp të mota, s'ka për të pas një temë, një temë e vetë mashkull si unë, sa thash një temë. Ore! Që vija kontrolloj se do t'ja si motrën të jetë. Shte, lage, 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 lage. O, po, bo, bo! Po të shme! O, rëp të mota, na torturoj që ajerë, ku am vdek familjes u thava. O, ja ka qi mota sa internet ka rëp me romin. E, bërë një ofertë këtë Vodafone sa shumë i fuqishëm. Mama, di vuoi cioccolata, mama? Mama, per favore. Fama ka pasoja dhe njoni, po kari, po. Po vllai karit. Qa pasoja është ato po tu, nuk kar. Thjesht nuk të më heci, a kupton se kështu varikaj, kështu jena nëse rri me budalliqe me vete. O faje, thot njoni. O faje, thot njoni, kalohet, unë po deshte nga aty me kamion, okej? Po për me kamion, ashtu, kush është ai kamionist, o? Kush është ai kamionist këtu? Jam unë, shqiptar, ja ku më keni, këtu në rrugë madhe. Hajde, shpo sa të arsi kjo? Hi, how are you? Good? Hey, nale më kar here. Good, hajde më qisha motrën, qisha e rëp. Rëp qim. Makin pjell motre. Qa pjellë i është. Ku e ka be? Fal famës. Ban rëp. Ej, bëni ftesë nënë motër, ej. Bëni ftesë si ti se keni super djalë, rëp. Çe ku keni profilin? Nënë motër isha kon si unë, si unë. Ti isha kon si ju. Ti isha kon si ju se kisha lënë me rom tokë. Ti isha kon si ju se kisha lënë me rom tokë. Ali si e keni super king. Po lënë më ta shohin mirë, a lënë karin pjell. Po në madhe. Jo, bo zoti rresk të shtëpisë me pas si djalë. O, rëp të motë që jam sa tërës që nga dhe t'jem, po thashë të në jetë së marë. U kalova. Kalove karin. Kalove dhe është të ju këdheve mrap.